Mirëmëngjes të gjithëve. Ju përshëndes, mirë se erdhët në Reze Dielli. Do të takohemi sërish sot në deri në orën 11 do të trajtojmë plot tema, plot këshilla praktike që ju mund të zbatoni shumë lehtësisht në shtëpinë tuaj si për pastrimin e divanëve, furçave të make-upit apo maskat të cilat do të vinë me produkte të stinës shumë të thjeshta. Gjithashtu do të flasim për një temë e cila ndoshta nuk ka lidhje shumë me përditshmërinë tonë ose nuk na intereson shumë të gjithëve. Për atë fakt çka ka nxjerrë edhe Daily Mail apo shumë media botërore mbi ekzistencën apo jo të UFO-ve, të alienëve, të këtyre krijesave jashtëtokësore, madje ka dhe disa dëshmi tronditëse edhe në Shqipëri për praninë e tyre, dikush i ka fotografuar, dikush ka thënë se i ka parë dhe i ka folur me to. Megjithatë mbi këto dëshmine do të hedhim dritë dhe do të flasim ajt sa kemi mundësi. Tani, besoj se jeni njohur dhe me lajmin e dieshëm të ndarjes nga jeta të divës muzikës Tina Turner, e cila shuar në moshën 83 vjeçare, këngëtarja e njohur amerikane, diva e muzikës pop dhe rock, u shua në shtëpinë e saj në Zvicër, pranë Zürichut. Lajmi është bërë me dje pas dite, është konfirmuar nga zëdhënësi i saj që ka deklaruar se Tina Turner, mbretëresha e rock'n'rollit, ka vdekur sot e qetë në moshën 83 vjeçare pas një sëmundje në shtëpinë e saj afër Zürichut në Zvicër. Të saj. Ja ku jemi në guzhinë tani për të nisur me recetat e ditës së sotme, mirë se të gjeta, mirëmëngjes Albana. I prezantojmë shikuesit anvisat tona me recetën e parë. Ti prezantoje, më pas unë do t'i sugjeroj dhe diçka tjetër. Atëherë le të ngelemi te pjesa ime, pul me kritharaqe dhe çfarë pule, pul pindos që është një ndër pulat më meshije. Ato të freskëta të rritura në zonat malore, kemi thënë këtë, duke na sill freskin shijen e një pule jo vetëm në gatime si këto të sotme, por edhe nëse e zjem dhe pim atë lëngun na ngreh nga një viroz, nga një sëmundje, nga një ulje imuniteti, pra marrim shijen e rritur të zogjve dhe pulave në vendet malore. Mos haroni këtë emër, Pindos, ka këto karakteristika përveç se shijes. A do ti që me vërtetë unë këtë vit nuk e kam përdorur lëngun e mishit në viroza? Se ke përdorur me limon, jo, se kam përdorur. Tani më kujtuar që kam ca viti që se kam përdorur. Kam ca viti që se kam përdorur. Moj, sa e vyrë që më je. Dimër, sa e vyrë që më je. Mishit apo i zogjve të freskët. Nuk kam mosh në këtë pikë. Edhe nga i vogli të fillon dhe të rikujtohin gjërat. Po, gjithmonë ka një mosh për diçka tjetër shumë të vyrë dhe shumë të rëndësishme nëse ne duam që të themi parandalojmë ato simptomat të cilat na vinë papritur në trupin ton, edhe pse ne të gjitha e presim, e mirëpresim çdo mosh, çdo shqetësim të moshës, çdo të papritur që na vjen. Dhe kam fjalën për zonjat tona, të cilat janë në një numër i konsiderueshëm, zonjash në menopauz apo para menopauz apo duke kaluar ato simptoma, shenjat e vështirë pusit dhe tani ndrimi i gjakut i thekson pak edhe këto simptoma. Ndaj të doja që ti prezantoja me produktin të cilin er pasere sjellim këtu në programin ton, quhet Menociklan. Është një produkt të rësisht, një kombinim të rësisht bimor, produkt francez, sjell në Shqipëri nga Mind Pharma, duke ndihmuar përmes këtij suplementi të gjitha simptomat që karakterizojnë gjendjen e menopauzës. Sigurisht është pa hormone, është të rësish bimore, është për të përdorur nga mosha 25 vjeçare për të parandaluar simptomat të tilla, nëse kemi këto afshet, djersitjet, ndryshimet, shregullimet e humorit që vin pikërisht prej kësaj faze dhe që janë normale, absolutisht ne duhet të kuptojmë çdo familjar që përjeton nënën, motrën, dikë që kemi të afërm për të gjitha arsyet që unë përmënda. Por, nëse ne do të konsumojmë dy kokra Menociklan, ne do të kemi mundësin që këto simptoma të largohen, ti parandalojmë është akoma më mirë, por edhe nëse nuk e kemi arritur, pra nëse jemi mbi 50 vjeç dhe kemi këto simptomat të vazhdueshme, si kundër i përmënda,
është mirë që të përdorin dy kapsulat të tila bimore, një kombinim të rësisht bimor, duke në lejuar që të veprojmë plotësisht për çrregullimet kryesore të menopazës, si kundër janë afet e nxehta, djersita, çrregullimet e humorit, dhimbjet e kockave, e të tjerë, e të tjerë. Menociklan, bajeni mend, dy kapsula në ditë, një produkt francez, i cili vjen në Shqipëri ekskluzivisht nga Mind Pharma. Ja tek i keni, dhe mos e haroni këtë emër. Ishte e domosdoshme për t'ja u shpjeguar duke qenë se ky program diqet nga një pjesë e konsiderueshme grash në këtë moshë që janë pikërisht edhe në këtë fazë të rëndësishme të jetës së çdo gruaje. Pra ngel pa cikël, menociklan, ngel pa cikël por pa shqetësime, pa siklete, pa dhimbje. Kjo është gjëja më e mirë dhe njeriu çfarë do? Njeriu do të jetë gjatë jetës së tij duhet të jetë vital pa siklete. Dhe kur kemi mundësi të dashim te për që janë në bimore pa efekte të tjera të tjera. A di shkojmë te kjo receta ime se me zdi po e pres që ta gatuaj, kur thonë po ma ham duar, po duar të ham për, kur do të marrësh lek për shumë, e, duar të kemë të dy lukë dhe garush dhe në kjo është. Për të recetë kemi... Kombinimin e ke bërë shumë të mirë. Pra është një nga recetat që preferohet, duhet... Pa tjetër, të stinës, e sillim në mënyra të ndryshme, karotën e sillim të prerë në rende, mund t'i vëmë pak kungull, mund t'i vëmë pak kungull, e kalujem, pra ka disa mënyra për të sjellë recetat, dhe kur ju i shikoni ato recetat, për shumë me disa produkte më pak, mos u shqetësoni, sepse janë receta gjithmonë krahinore, që do t'ju vinë në mënyra të ndryshme dhe në rrathë të tjera, dhe në rrathë të tjera, teja pra ku dje, ndjes në ndjes, unë mundohem vazhdimisht t'ju japë përgjigjet, ja praku, pa tjetër që ka ja prak me shumë gjethe, me jeshiliqe shumë, por unë dje kam sillur vetëm me qepët e njoma, për ato që fa mund të ketë një anvis, e më shuar që nuk mund të dali dote, nuk mund të blej dote ato barishtet e tjera. Pa tjetër do të asillim në mënyra shumë të ndryshme, edhe me salë zomatesh, të prerë dhe me vezë dhe me limon, dhe tani, mua, të ashurin nga onë dhe fillem të pula. Të pula që kemi? Pula pindo, si unë e thash, edhe më pëlqen të them, edhe ajo që ti më thua vazhdimisht sa më pëlqen kur e shpre, e rritur me... në mënyrë naturale, a që dhe më mirë, o bo, bo, vaj, këtu e shiko kur themi për pulën, pula vetëm kranu ka, unë e kam zirë pulën, edhe kam përfituar lëngun, këtu kam vajnë, do të shtoj një qep direkt, edhe do të them produktet e tjera, kam një karot, karotën e kam prerë kubik, e si kur së dhe domatën, dy domate i kam prerë kubik, salcën e koncentruar, dafin, thelpit e hudrës, krip edhe verë për ta shuar, për ta dehur pulën pak. Kaq këto janë. Këto janë, kaq për bërë, do të përdorim për këtë kombinim, për këtë shije, dhe kështu si që është në tepsi, do vendoset në furë dhe më pas në tryez, ku se cili merë pjesën e vetë dhe shion. Për ta zbutur, deri sa e bardha, kemi thënë të bëhet transparente, pak në të verdh, pak në të verdh, jo e bardh totalisht, pak në të verdh, e kam lënë qepën se kam bërë pelte, e shprer me thik, sepse do goxha ko më pas që të kaloj në furë. Lëngun e pulës, nëse ju doni ujnë të vendosni të ftot, e vendosni të ftot, kemi thënë vlera që ti marri ose lëngu ose pula, kjo është ndryshimi, një këta pasojnë pasë të ty. Lëngu nëse përdoret pula, pra në ujtë të ftot apo në ujtë të ngrot, që nësika, kur duham që të gatuajnë dhe të marim gjitha vlera dhe shien e pulës, sigurisht që ne përdorim ujnë e nxehtë dhe më pas e vendosim pulën për të zirë, në mënyrë që vlerat nutritive të saj të përqëndrohen tek mishi i pulës. Pastaj nëse duam që këto të zbërthehen dhe të kalojnë tek uji, tek lëngu që do të përftohet më pas, e vendosim në ujë të ftohtë dhe ajo zjen avash, avash sigurisht me temperaturë nën mesatare për të dyja rastet. Mos haroni furën në 200 gradë që të jetë gjithmonë e parangrur dhe më pas kur ne do të vendosim pulët ata çojmë tek 180. Janë gjithmonë domosdoshmërisht disa receta ku ne themi për furën. Jo më kot themi që fura duhet e parangrohur, sepse kam dhe një recetë tjetër që kam një qumështor, që e do furën në 200 gradë dhe më pas unë e çoj te 150. Të ëmbël. Do bëjmë qumështor të ëmbël. Pra kemi qumështor me petë, të Kosovës, të Përmetit. Sot ne do shkojmë tek e Kosovës. Përse e themë përpara, i para prian visave, kur të marri në telefon, do thotë po është me petë, është këshu prandaj dhe, op, është pëtoj veten. I thua të gjitha alternativat, edhe pse mund të ketë alternativa që ne nuk i njohim, edhe janë në zonat largët apo tradita familjare që mund tjetë gatuar
nga para ardhës dhe pas pra shëgohet brez pas brezi, por ne këtu jemi të hapur dhe duam mendime dhe ide të anvisave zonjave që kanë pa tjetër, për te, ide për te gatimeve dhe recetave që ne sjellim, që mund ne sjellim ato të larmishme, mund na sugjeroni, te kjo receta mund të shtoni dhe këtë produktin tjetër se e kam provuar dhe ka dalë shumë i shishëm, këtu jemi për të komunikuar bashkë me ju. Perimet janë shumë shumë të mira. Perimet janë shumë shumë të mira, pa tjetër që të kalojnë të gjitha në blender. Fundi e fundi ja unë kritharaqit i kam shtuar edhe spinaqi kam shtuar. Edhe spinaq, siç është majdanozi, jep edhe spinaqi, jep në ndërthurje majdanoz spinaq. Shit, është e vetmja rast, është i vetmi rast kur ne kur gatuajmë që ne duhet i shtojmë në gatime të tjera me perime të tjera, majdanoz spinaqit i shkon shumë majdanozi. Kurse kur e përdorim spinaqin me oriz, sa dhe spinaqi shkon koperi. Pa shiko çfarë ndryshimi që është? Pra nuk mund të vendosim ne çfarë do lloj bime dal se ngrihem un sot mëngjes si Albana dhe themo dale prit. Kështu dua unë, jo, nuk ka kështu dua unë. Shije duhet të ndërthuren. Tani, nuk ka ndonjë problem i madh, nuk është. Thjesht nuk kemi atë shijen që duam. Po jo, nuk është problem i madh. Çfarë problem? Filloi problemi, nuk është. Bimët janë shumë të mira. Madje është si çameti i vogël. Kur janë përdorur si bim medicinale, bimët jeshile, bimët aromatike, ëh, përdoren edhe në kura të ndryshme, të sëmundjeve të ndryshme, pavarësisht se ne kemi ose le të themi kuzhinierët i kanë përfshirë edhe në receta gatimi. Ktu unë do të shtoj thelpit e hudrës, që sërisht i kam prerë me thikë si kam bërë në pajisjen e vetë. Ja. Sa fillon të qliroj aroma e hudrës, ne atëre duhet të vendosim produktin tjetër. Tani fillon dhe qliron aromën hudra. Tani që qliron aromën, unë dhe të shtoj... Dhe salcën? O, salcën. Do të të jetë të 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 këtu unë, po. Salcën pas e domaten, dhe domaten të prerë në kubik. Salcës, i japë. Një përzirje të mirë. Atëherë, le ta përsërisim deri ku jemi në cilën fazë, shtojmë edhe me verën. Edhe verën. E shuajmë me verë të bardhë, presim të avulloj alkoolit. Marri shijen të mbaj të zbutura perimet që ne hodhëm në tigan dhe më pas shtojmë domaten apo jo, në fund fare klitharaqët. Derisa të shlirohet alkooli. Po, deri ta shlirojmë alkooli. Si ishte ajo poezia? Pije në fund të kam rixha, shëndeti flamuri si thon shaka. Shëndeti i rrezës si thon shaka. Nuk ta merr njeri për këto rrimat të qishme. Jo, ka poezit. Poezit të qishme. Nësar bjuskus. Këtu unë, do të shtoj tani. Domaten e thamë, po unë me klitharache. Ndërkoj që ti shtonë domatet, unë po i ri për mëndë. Produktet, kemi një pull, pindos, 4 lugjele vaj ulliri, një qep e thatë, 2 thelpin hudhër, 1 karot, 1 lugjele salcë domate, 4 domate të freskëta, gjysmë gote vere bardh, 4-5 kokra bahar, pra erëzat të ndryshme, 500 gram makarona elbore, 1 gjethe dafin, kryp, piper i zi. Kushe je pshien, pa tjetër që pula, sepse i ka të gjitha elementet shëndetësor brënda, nutritiv, si kundër e thash, por pindos vjen nga zona të rritura, nga pula të rritura në zona malore. Pra, pula të rritën në këto zona malore, më pas importohen dhe sillen për konsumatorin. Në tryezat tona ne shijojmë pula të freskta përmes këti emri, përmes pindos, pula dhe zojsh të freskët, për recetat të ndryshme të larmishme. Ndaj, mos u çuditni kur të ndjeni një ndryshim të madh teksa përdorni pindosin në tryezën tuaj, në gatime të ndryshme, në supa, në tava, në kombinime me perime, në këtë kombinim siç do ta shijojmë neve të rrezë diellit sot. Pra, ka diferencë. Në gatime të ndryshme nëse zgjedhim produkte të ndryshme. Do të shtoj edhe pak skrip, sepse lëngu më ka krip. Për këtë mas, nuk do pres që mund të më tretet e gjithë qepa. E gjithë qepa, thash, unë e gjithë domatja. Sikur se dhe qepa, sepse nuk është... Se procesi do të vjoj dhe në furë. Do të shtoj...
kritharaqin. Bëjmë gati tani edhe pulën, që ta bashkojmë me... Sepse pjesa kryesore e zierjes vion edhe në furr. Kritharaqet thjesht i kalojmë në zierje. Në mënyrë që ato të marrin një ngjyrë, lëshojnë një aromë, marrin dhe aromat e perimeve dhe erzave që ka aty brënda. Pa tjetër që ka... Baharnat, karafil, kanel, gjë që unë këtë recetë sot e kam zgjedhur ta bëj pa... Baharnat, baharnat për Ambisa dhe zonja tona janë erzat, erzat që përdoren... Bahari, bahari është si piperi kokra me madhe, ai që të bahar, pra nuk dhe të ngatrojmë erzat dhe baharnat, sepse janë kategorit të ndryshme. Ne mund të kuptojnë, mund të konceptojnë si erza. Baharni është kokër madhe, kokër madhe. Atere këtu, unë do të shtoj masën e ujt, op, këtu... Pra kjo është masa që... Po pa tjetër që Albana duhet të aprovoj, se nuk di... Të stjelim. Sa krip. Provoj dhe kripën dhe asgjë tjetër si mbetet kam për shtypjen, përveç se ta vendosim në tepsi. Dhe më pas në furr që të vazhdoj procesin aty pjekjes. Masën, direkt. Me kujdes, është goxha masë dhe goxha taf. Për një pull, unë përlargohem, mas përkatem. Edhe nga ana tjetër. Sigurisht që makaronat klitharaq do të përthithin, ose makaronat në formë, këto elbore, në formë elbi, do të përthithin lëngun e pulës, që do tjetë një tavë, të cilën mund të shoqëroj me një salatë të stinës. Kale se lëngu këtu ka vajtur në shumë. Po, e ekuilibrojmë sasin e makaronave. Këtu. Kështu e kemi, e përfunduan, e përfunduan. Për mendimin tim, sigurisht ne do të vendosim në furr dhe do të heqim etiketën ose kapsen që kishim vendosur pulës tonë, por me zi po presim që të shijojmë. Është zjerë fillimisht pula me lëngun e saj. Dafinën. Përftuam edhe masën. Tu, ta gjysim pak, që mos ketë atë zjerjen. Edhe pakës piper që unë e marë. Si duket, besoj se e keni marë atë thelbin e recetës. Tregojmë dhe njërë në ekran, shpet e shpet, shfarë përdorëm për sajta kornbushit, sepse përpindosin e dini vetë si të zithni, me afton të ledzoj kjo e mërpula dhe ju përftoni atë recetën që ne do të shiojmë sot. Ja dhe pak lëngë nga zirja, pula pra, një liter fix, një qep e thatë, dy thelpi i kudhër, një karotë, një lukë gjelë salcë domate, 4 domate të freskëta, gjysëm gote verë e bardhë, 4-5 kokra bahar, 500 gram makarona elbore, një gjethe dafine, krip piper i zi. Mos u nxito Albana, do kalojmë publicitet, dhe më pas kthehemi pas publicitetit për të vazhduar me recetat e radhës. Mjafton të përmendim se me cilin do të jemi më pas, me qumështorin. Qumështorin e traditës ju presin pas publicitetit. Jemi këthyër në pjesën e dytë të gatimit me qumështorin, me një recet të ëmbël të traditës. Unë pyta i shpar, a ka dhe qumështor të krypur, apo e kemi si edhe njërë? Po, kemi si edhe në variantin e krypur, edhe pse shumica e njohim si qumështori ëmbëllë, në këtë variant. Qëfar nga duhet për përgatitin e qumështorit ton tradicional, përveç se vezve që sigurisht janë beata? Beata, nga duhet edhe lufra tradit, qumësht kaq sheqer, vez? Qumështi është sigurisht përbërë si kërësor, ndaj dhe ka marë emrin, del diçka delikate, kremoze, ëmbël, e këndshme, si një ëmbëlsirë, që shoqëron një pasdite, apo pse jo, në rastet të caktuara, ku ne duam të sillim një ëmbëlsirë. Dhe duat të them dhe diçka tjetër shikuesve dhe anvisave, duke qënë se janë meraklije, bëjnë ato pazare, dhe ndoshta ky është dhe momenti që keni dalë të bëni një pazar, gjithë më kemi silë në tryezën tonë shie që mbartin vërtet histori, që mbartin ato traditën shie në dikurshme. Tradita është pikërisht ajo që silë të produkte, si që është edhe kosi tradita me ato shie në athët, si që është edhe hira apo
edhe qumshti që kemi në dryez janë produkte të cilat Lufra, kompania Lufra, në këtë emër, në këtë markë Tradita, i sjell për të bërë një diferencë, një ndryshim në atë çka ne konsumojmë në përditshmërinë tonë, duke e prodhuar nga firma të vogla që kanë më pak krerë. Dhe çdo produkt me emrin Tradita, për çdo shitje të këtij produkti, 5 lek shkon në ndihmë të fermerëve të cilët kujdesen dhe investojnë për të na sjellë produkte cilësore në tryezën tonë. Kaq kisha për të njoftuar, tani e ke kur unë do të bëj, do të heq tavën. Do vendos pak fare qumësh. E kam thënë disa herë që në fund të zhogatimi, a do të shtosh tavës pak qumësh. Po, në fund fare e bën pak si kremoze. Në vend të djathit, se mund të shtojmë shumë shumë mirë dhe djathë të fort dhije, pra djathra që janë të forta, jo të buta, e bën më kremoze, pra pak qumësh, pak djathë e bën më kremoze. Kjo ishte veçanta që unë dua ta tregoj në fund kur të heq furën, kur të heq nga fura. Te kjo recetë pasi unë e lë pak fare të jetë e vatrët, ajsa gishti e duron. Mor ajkë ti. O po e nga përpara unë ajkën, po lëre ti. E largoj direkt, e largoj që të kem të jetë e ftohtë. Ati është e përqendruar yndyra, madje mbajmë kur ishim të vegjël na thoshin na jepni kështu bukë me ajk, ose hani ajk se ju bën të bukur. Po në ditët e sotme nuk ekziston më këtë koncept. Nuk ishte se ka yndyrë dhe ne kujdesemi për sasinë dhe për ta eliminuar atë. E shohim pak në ekran së bashku me sasinë e produkteve që na duhet për qumështorin tonë të ëmbël, qumështorin tradicional. Tre përbërës janë gjithsej, shumë pak. Dije që recetat tradicionale kanë pak përbërës. Pse kemi quajtur qumështor Kosovë? Ka është ndryshe nga ajo? Po, ka i maçin. Po, po. Është ndryshe nga qumështori? Sepse është me pet, po pra, ka dhe me pet. Diferenca është kjo. Pra. Ka dhe me miell. E kuptova. Që ne në emisionet e ardhshme do ta bëjmë. Po, në variantin në tonë. Në shumë po, pa pra, tjetër. Pra kemi 10 vezë, 15 lukshe, që rimatim kështu me numra eksakte. Edhe 1 litër qumësht, këto janë produktet që na duhet vura për gjitha vezet, që gjitha vezet i vura. Ju i lexuat në recetën tonë në ekran. I kemi shtuar, tani do fillojmë ti trazojmë. Po nuk kjo i hedh. Është e dim tani ritualin ton që nuk i hedh. Poshtgat e vezëve tona janë në funksion tjetër, kanë një tjetër funksion. Beata nuk ka vetëm brëndësinë e vezës, po ka dhe lëvozhgun që ne na duhet. Për kokër të qefit, thot Beata, për madhësinë e vezëve, për cilësinë e tyre, për atë çka ne zgjedhim si produkt cilësor në tryez dhe pse jo mos e zgjedhim datën kur këto vezë vijnë nga pula të rritura në natyrë dhe kur flasim të rritura në natyrë flasim për vlera. Pra që këto vezë kanë brenda proteina, kanë brenda omega 3 dhe kanë të gjitha vlerat ushqimore për të na dhënë energjinë dhe shëndetin e duhur përmes asaj kokrës së vezës që do të konsumojmë, të cilën e sjellim në variantin e ëmbël sot, pashtu dhe në receta të kripura. Kombinime me omlet, zjera poshe, kombinime me perime të ndryshme, bukë me vezë për fëmijët, vezë zjerë për ta, për ta nisur ditën shëndetshëm. Atëherë të duhem të 15 alugët. Këto janë raportet që ne zgjodhëm. Nëse doni pastaj një qumështor për pak antar, për një tavë më të vogël, thjesht përgjysmoni. 5 vezë, 5 lukshe qiell. Përgjysmoni produktet, gramaturën dhe sasinë që unë lexova. Ka edhe me 1 litër e gjysëm qumësht. Ka 17 vezë. 15 vezë, 12 kokra vezë. Ua, që atë më vezë, vezë. A, më i bata, që fa më bënë ti? E shikon sa shumë të dua bata? Vezë, tam. Po që të themun e shkreta, ti fillon jetë në embrion, që të themun? Se kam fajnë, unë e kam fajnë viza. Në cilin pastaj, kemi kohë në ditët në vijim të japim disa fakte interesante, jo vetëm rreth vlerave të vezve, por edhe mënyrave të ndryshme të përzgjedhjes së tyre. A, kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme, sepse jo të gjithë njerëzit mund t'i kuptojnë. Por edhe mënyrën e konsumimit, se s'mund të hanë për ditë nga dy vezë, për shembull. Ka dhe një edhe kjo një kufi. Mund të jem patjetër. Të themun të vërtetën, më apo të më japësh vezë çdo ditë e dua.
Mirë, çdo ditë e haj dhe unë, por puna është që ashtu. Mi nuk më bën gjë, është edhe në vargje të peshës. Normale, po, të peshës, të kujtum albuminës, kujtum problemeve të tjera që mund të ketë çdo kush. Për fëmijët e di që është rekomandueshme, pse jo edhe për ditë vezë, për të rritur, jo. Për shkak të kolesterolit, kështu që duhet të mendojmë. Po e ishim ato gjëra më niki, po pa tjetër që po ja bëra analiza tu, dola, me kolesterol dola, po. Tre një javë bollike. Po, edhe fillova duke i thënë vetes, pak më shumë nga ç'duhet kisha. Po kisha me kisha, po, pa tjetër kisha. Qa ti bëjmë Beatës? Unë kur e kam këtu... Pastaj për kolesterolin kemi rubrikat të tjera që flasim. Edhe të regojmë si e kurojmë apo si ulim vlerat të tyre. Po të pilojmë e niki lërë. Po mjafton me të me usullën e modës fillimisht dhe pastaj vazhdojmë e të tjera. A, shiko. Pra ndaj i thonë që një mollë në ditë doktorit i thot ikë. Imagino me usullën e modës, qa i thua. Atërë, morën pak ko për të tretur mirë sheqerin. U tret sheqeri, sepse nuk ndjenë ko krizat. Unë nuk doja të bëja sot me pajisjen elektrike. Jo, më jo, doja të bëja biseda me ju, të diskutoja, se nuk në lënë ajo zhume e madhe, nuk në lënë. Pas që më shtërit? Po, kemi një fërges me... Fërges. Opa! Që më shti duhet jetë i vakët, famë. A ju thash... Sa të ndjej dhe të duroj gishti i vogël, kur ne zëmë kostin. Tani, na telefononi, për ju që po në ndishni, dhe në thoni, cili është varianti i qumështorit që ju keni sjell më së shumëti dhe që dini të gatuani më mirë në familjen tuaj. Me pet, pa pet, i ëmbël, a keni gatuar ndonjë qumështorin e kripur, dhe çfarë shtoni tjetër, na e mësoni ju, le të komunikojmë. Ne sollëm këtë variantin e qumështorit kosovar, shumë të thjesht, tre produkte, ka sasin e vezve të qumështit edhe të sheqerit. Po, ka e majsin, po mund të fut edhe sytë pite. Sytë pite ka dhe këtë emër, e? Ka dhe këtë emër, pra ka shumë shtori qamë, shumë shtori përmetit, me petën e hedhur, me petën që është vetën pjesa rrethore dhe si për i shtohet veza. Pra, o, ma më shtretur gjithë. Niki, mund është tani të mashtosh, qumë shtim, gradualisht, gradualisht. A, bravo. Ka që njerë, që ta marim e të njera. Edhe që më shumë duhet jetë shumë inëzese, në piqen vezët, në mpiksen aty. Që që mjaftushëm është me sa shofë. Direkt kemi telefonat nga cili qytetë, kë kemi në linjë. Mirë mëngjesi. Mëngjesi nga Tirana. Mirë mëngjesi, zonja nga Tirana. Si që uemi? Mëngjes. Unë Diana. Zonja Diana. Zosh. Kënajsi që bisedojmë së bashku. Po, kënajsi që Atere, ke telefonuar për qumështorin, besoj? Po. Si gatuan ti në shtëpi qumështorin? Është ky varianti që të preferon më tepër familja, apo ke një variant tjetër? Jo, unë kam një variant tjetër. Pa na e thoni pak, ta dëgjojmë. Unë në gjenë një fit, atë zë grumin, atë një petën, pak më të madhë që të parë një po. Keqësia, pasaj qumështorin e bëj me një litë qumësht, me 5 pokarës, edhe sheqenjë që kështë mbas të... Shies, po. Edhe me qenjë. Pra e zë me 5, qumështor me 5. Po, e këse e abisitët, e këta të një një përmën, dhe mesin gjele qumështë. Me vez. E pra e ngre këshu anësh, edhe në mes mbetet masa. Po. Po, në e tjekë, dhe në të dalë, pasi një e të shkullë që të bëhet si ashtu, një e si kështë e qërë të ashtu, po. Që të ndjenë ato kokrizat? Po, i e se që e tjipër që dhe ajo të pisë e të qikë edhe më të bati. Ajo është e jona, ajo është radita jonë. Po, po. Ajo është radita jonë, po. Varianti i qumështorit tonë. Këtë ma kam tuar bërë. A, shumë e mirë, është... Që kur se ke gatuar, ke ko? Ja, për pashkët e bërë. Për pashkët, bukur fort. Mirë, të falenderojmë për sugjerimin, pra nësole këtë variantin që ne e kemi silë. Ja, pra, ishte shumë... Do të pyes më falë, Albana, po që mështori në kripur e ke provuar ndo njëherë? Jo, nuk e kam bërë atë, nuk e kam bërë. E kemi silë njerë dikur në programin tonë, në guzhinën e Reze Djeli, që mështor të kripur. Po, unë e kam silë në mënyrat të ndryshme, po ja që nga zonja mora këtë... Me sheqerin si, për me këtë se kësha provuar. Të falenderoj. Ja, këto në nga duan, këto sugjerime nga duan. Këtë rukët dhe vogla. Këni një emision të bukur. Falemderit. Shumë falemderit. Të urojmë ditë të bukur. Falemderit për telefonatën. Që të rokite në
këtë dritarizën ton. Dhe tani ne përfunduam qumështorin, si që mund të shihni. Kaq. Ja, kështu. Me jep mua të tasim. Si që është, do të tani, duhet në fur të parangrohur 200 gradë. E lëmë për 10 minuta dhe e qojmë 150 gradë për 20 minuta, sepse do avash, avash. Në momentin që ne fusim lugën, luga mos të marri ujin, sepse lëshoj një sifar ujin nëse ne nuk e kemi temperaturën e duhur dhe minutajën e duhur. Unë për efekt që kam vendosur pulën, nuk do të vendos tani, sepse unë të qoj dëmë. Jo, do të lëmë dhe pak, shi Albana? I duhet edhe pak minuta. I duhet edhe pak, i duhet edhe pak. Lëm pak që më shtojmë në njën dhe si që veprojmë në shpi, baron njëra, fillon tjetra. Do fillon me fërgesën. Na, në tjetër, si edhe produktet e fërgesës, ndërkohë i lezëm dhe së bashku. Edhe për fërgesën, na duen sugjerime, na duen ide, kështu që vazhdojnë i të nëndishnë të na telefononi të komunikojmë së bashku. Bi fërgesën të uaj të shtëpis, na e mësoni edhe ne, ne do të sjellim një fërges me patëllxhan dhe vez. Na duhen për këtë fërges 3 patëllxhan, 3 qep, 2 speca, 3 thelpinj hudhër, 1 lugë gjelle koncentrat domate, 2 domate, 3 lugë gjelle vaj, 1 lugë gjelle gjalp, 100 gram djath të bardh, kryp, piper i zi, vez pa dyshim dhe majdanos. Si që shihni është një recete plot, që sillet në vaktin e drekës, në vaktin e darkës, mund konsumohet edhe në mëngjes, në atë mëngjesin e vonë, e pse jo për gjithë familjen. Të ke marrë djathë të bardhë? Ka marrë djathë të bardhë. E kemi kuti të re në këtë? Të re, të re, fringo, fringo, fringo e re. Pase kishim marrë erët e tjera atë paketimin e vogël, ndaj edhe pyeta unë. Sa pres edhe unë të më ngrohet? Vaj, që si është djathi? Vërdet është ishishëm, produkte të lecuve e kemi të gjitha në tryne, tryes vetëm majdanozin së të kam sjell. Tere, këtu sërishën vendos edhe një pjesë tjetër vaj, sepse patëllxhani, edhe dim që këto tavat duan. Tani këtu nga nxehtësia, nga drita, nga kamerët, nga bie ndo njërë dhe këto gjethet e majdanozit. Por nuk ka të bëj, nuk ka të bëj, nuk ka të bëj, absolutisht. Larja shumë mirë, kështu si të qa në këmbë, me sodë. Me sodë, është gjëja me mirë. Po, dihet përdorimi tani dhe sa vlera ka majdanozi, se ne duke zgjedhur produktet dhe duke u informuar rreth vlerave që ato kanë, e thashë dhe pak më herët që këto janë bimë të cilat fillimisht janë përdorur për të kuruar dhe trajtuar sëmundje, më pas janë përfshirë edhe në guzhinë, si bimë të freskëta për të dhënë aromë, për të dhënë shije, për të dhënë mbi të gjitha vlera ushqimore gatimeve tona. Si kundër është dhe majdanozi, i cili ka në përbërje të vetë shumë vitamin C, krahasimisht me limonin ka më tepër majdanozi sa limoni, po gjithashtu është përdorur për trajtimin kurimin e veshkave, Albana, për të bërë atë ujin e majdanozit, e kësa e vendosim përgjatë gjithë ditës në 1 litër e gjysmë, një tuftë të plot me majdanoz dhe konsumojmë edhe shumë e shumë benefite dhe përfitimet të tjera, të cilat edhe ju nëse i dini dhe nëse i keni dëgjuar nga mjek apo nutricionist të ndryshëm, mund të na i tregoni, mund të ndani bashkë me ne, si kundër edhe idet e fërgesave. Pa fund ka lloje kombinimesh fërgesash apo jo? Fërgesat kanë lindur nga nevojat ekonomike. Fudu të reprodukte. Tani me kalimin e kohës edhe janë moderuar pak. Janë të shishme. Janë të shishme. Janë të variante dhe kombinime të ndryshme. Tani këtu, ku ka vendosur vajnë e ullirit, me thonë drejten edhe pak gjalpe do. Tani ne, janë fërgesat. Fërgesat duan djathin, duan gjalpin, sepse ne kur i lëshëm të e ka jo tava, duhet që i ndyra të jetë sipër, e kemi thënë këtë. Dhe fërgesa ka nga më të ndryshmet, nga më të ndryshmet, nga më të ndryshmet. Fërges, fërges bëhet po dhe me taj gjinaren, të ndalem taj gjinarja. Mua më vinë biseda spontanisht dhe si shme vinë spontanisht, duat i them. Për hirtë së vërtetës, unë disa produkte nuk i siel. Përse nuk i siel? Nuk i siel sepse mendoj gjepin e një anvise që nuk ka. Jam bajmënd, bajmënd këtë që do thuash, të presim telefonatës, duaj të lotë të presim. I përë shu komunikime të simin bajmënd. Alo! Mirë më njës!
Lëshoje. Mirë mëngjesi. Oh, mirë mëngjes. Ku ishe se na mungove sot? Ti më vjet ju mirë. Shumë mirë, ja të dukemi ty. E bëre pazarin zonja Suzana. E po jam me punë, do iki tash me bëra për punë. Po ku shkon më sa e ngarkuar që je? Sa e punon? Sa... Urdhëro. Po. Albana. Po. Ate, që ate... Që më shtorin? Që më shtorin, që e bërë ashtu ti? Po. Që e bërë ti ashtu? Po. Unë e bëjmë e kërë karamel post. Mhm. Po. E bëjmë e kërë karamel post, djekë se qerin. Mhm. Edhe e tëmës në për tasa, po e bëjë ashtu si që ke bërë ti. Po, individuale, po, po. Po vendos krem karamel poshtë. Në vend të petës që zonja para jush përmendi, ju vendosni krem karamel. Ja, dhe, ja, ja dhe një recept. Dhe një ide tjetër. Pra shikoj sa të vyera që jeni ju, pra merrni në telefon, më jepni sugjerime. A di sa ndihmë është për mua kjo? Shumë ndim, shumë ndim. Pra ja deri tani mësuam tre. Ja. Jan vetëm tre qumështore në pjatë. Atëre se et e kam çuar në lokal. Aha. Po. E ke gatuar kohët e fundit, këtë qumështorin që thua me krem karamel. Del më ishishëm këy me krem karamel se këy tjetëri? Edhe i hurë dhe i që ta shumë. Aha. Po, po. Kanë mënyrat e vetë. Edhe një qik limon. Jo dhe pak limon. Po, po, për të hequr atë. Jo vetëm veljen, po është balancimi më i mirë i sheqerit me limonin dhe... E, do jetosh më gjatë. Do jetosh më gjatë. Këto shprehjet e popullit. Po, punë me popullin flasim. Zonja Suzana, çfarë gatove sot për drekë? Se ne jemi shumë të interesuar mbi menun tënde. A ju që jeni ju aty e ndriçoni? Shumë faleminderit. Çfarë ke gatuar sot? Sot kam bërë barbunja. Barbunja ke bërë sot. Ju bëftë mirë. Të lumshin duar dhe vrapotani se më the që ke punë. Ju jeni si rrezë e birrë aty. Faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit. Të përqafojmë. Edhe me krah të lehta, vrapo te puna ku ishe. Ditën mbar, Suzan, ditën mbar. Faleminderit që u ndale për pak për të na telefonuar ne, për para se shkosh në punë. Tani, dihet që e pun un patixhanit mbasi ja ka marr mend edhe mend ja ka marr shumë tani biles. Op. Fillon ka urdisja dhe ngjyra që ka patixhani, qepa e përthith. Pra mua nuk më skuqet, nuk më ka urdisë qepa. Kalon atë sotarizim që them un skuqi dhe dhe zjerje. Ja. Op, ansoret. Po, pa tjetë që ansoret do bëhen. Po. Nuk t'i shtosh dhe pak vajnë, duke se u tha. Jo, s'ka gjë, deri sa. Shtove kripën tani. Unë do të marë thelpit e hudrës. Ta ndjekim procesin deri në fund dhe fërgesa dije që e duam pak tiganin, e duam pak atë lugën e drurit për t'i trazuar avash, nuk duan temperaturë të lartë, e duan ta marrësh me qetësi, me durim. Tek patilxhani, tek patilxhani unë kam çuar nxehtësinë tek 9-ta. Deri tek 9-ta është niveli. Më pas dhe për 2 minuta kur unë do të shtoj hudhrën, do ta filloj të ta ul. Po. Tek 7-ta. Pra akoma mua më duhet, akoma më duhet. Do të shtoj, op, masën e hudrës. Deri sa hudra të filloj dhe të çliroj gjitha aromën e vetë, unë atëre do të shtoj specat. Në fillim ju dukë se unë kam shtuar shumë yndyrë në fillim. E, po përsitin në këto patulxhanët, kështu që do të marim parasysh të pjesë. Ju mund të ashtoni gradualisht që pas këtë gjani, nëse ka faj shumë dhe të nxerja dhe tigani është i nxehur, do kryoj atë nxirjen. Dhe ne nuk na duhet nxirja pa të gjanit. Te kripa unë do kemë kujdes, sepse duhet të përdor lëngun që kam përftuar nga lëngu i mishit. U mund të shoni uja, pa tjetë, s'ka problem, por unë me që e kam ku e kam, e vendos në përdorim. Tani ka qliruar aromën hudra. Do të shtoj
specin, specat e grirë, që i kam speca e shil. Do thoni ju, po me spec kushmi Albana nuk bot, ose me spec dverd, e kam thënë që zhëlloj speci ka vlerat e veta, si kurse ka dhe shiet e veçantë. Është më mishtore, është dhe më pak mishtore. Speci i verdh është më pak mishtor, jeshili që është ngjyrë e hapur, siç e kam unë, është më pak mishtor, dhe jeshili i errët, ka një aromë shumë të fuqishme dhe shumë mishtor. Nuk po të flas dot, po mbaja vete për një të shtim nga ky piperi. A, që mos mbaj dot vete. Nuk po flisja gjel, për sekonda të tëra. Tek agjinaria. Ku e le çfarë po, te agjinaria. Një mendim. Gjel te agjinaria. Unë nuk i kam sjellur recetat që janë më me kosto ekonomike, si kam sjellur për arsyen tuaj, për arsyet e xhepit tuaj. Sepse agjinaren e shumë mirë përveç sallatës mund ta bëjmë sërish edhe fërges. Po, fërges. Ju e përdor shumë agjinaren apo jo? E, kanë vlera, por unë e di që do thonë anvisat o Albana, ne duam gjëra më ekonomike, prandaj unë shumë produkte unë nuk i kam vendosur në recetat e mia. Tani, unë pa të pyetur ty Albana. Ishtë mos më pyet. Po me sa shof është bërë tani. Tava me klithara shqipe. Shumë mirë. Ja do të asil aty në tryes. Duar te. Edhe mondja që kujtove, unë do të shtoj domaten. Këtej po e sistemoj. Sikurse edhe salcen e domates, që e kam të koncentruar. Ja, e kaloj këtu. Si ju duket? Pula me klitharaq? Duket fantastike në pamje, me zi po presë që ta provoj, ka marrë këtë ngjyrën e kuqërembë, ashtu si çdo të dëshironim edhe ne. Veprova shpejt në mënyrë që të vendosim edhe qumështorin, dhe në fund programit. Edhe lëngun. Mbaroi edhe kjo pjesë. Kemi gatuar deri tani për anvisat që sapo e hapon ekranin e Report Televizion jemi në Reze Dielli në kuzhinën tonë. E kemi nisur me pulë me klitharaq në tavë, shifeni sa e këndshme ka dalë. Do ta merrni recetën e keni në kanalin tonë në YouTube në Reze Dielli. Qumështorin e ëmbël, qumështorin kosovar me tre përbërës, e kemi vendosur në furrë të piqet dhe tani jemi tek momentet e fundit të fërgesës. Do të shtosh pak kosfare. Qumësht do t'jap edhe një lug. Ta përzihesh, po. Edhe jemi një shije shumë fantastike. Ngelemi tradit në tradit. Një truk i vogël, që të qëndrojë të buta, besojë. Përveç se shijes, që të të marin, i jep ndryshe, përtisen. Jep edhe të lutem një letër. Një letër, pa tjetër që do t'jap unë edhe një letër. Këtu. Atëherë, tek fërgesa ndalemi, sepse tavën e kuptuam. Ja, të të përthitet kështu. Të lajtë unë pak duar. Gati ta degustojmë, ta degustojmë pas pak, të ftohet dhe të marim shien që prisnim, që presim për këtë tavë. Fërgesa, janë ka urdisur perimet, bëjmë një përsëritje dhe në fund fare do të shtosh vezët edhe djathin, apo jo, e thërmojmë pak djathin në një tas. Ndaj edhe, më mirë se e thërmojmë dora. Djathë të bardh, djathin lufra. E dua dhe një copë tjetër. Dhe tre kokrat. E dua dhe një copë tjetër djath. Është dhe një vogël. A, të lumët, të të voqëklem, sepse nuk dua që të mbizotëroj shia e djathit. Gjithmonë e mbajmë këtu të mbuluar, e ka pak në shëllirën e vetë. Ja. Po, edhe këtu. A ka shumë krip? Për kripën e provova që të di dhe unë sa krip që shkoj tek. Do të lë vetëm vezët këtu, se me këto kemi mbaruar. O, qaj mila që është. Të japim fundet e kësaj recete? Këtë këtu? Duke se përfunduam, apo kemi dhe 2 minuta. Sa kemi, sa minuta? Edhe 2, edhe 2 minuta. Do të shtoj. Shtem edhe djathin. Djathin këtu, të gjithë masën. Dhe... Ashtu, idhi dhe vezët dhe ndërko, po bëj një gjiro këti nga shporta jonë, e cila është një nga shportat më të larmishme që ju mund të keni parë në njëherë, është Fix. Shia e familjes vjen për mes Fix dhe sigurisht kemi folur shumë për këtë kompani, për këtë produkt që është shumë cilësor në tryezën tonë, që kënaq të gjitha shijet, sepse ka larmishmëri të produkteve. Dhe çdo produkt i kësaj linje, i kësaj firme, është ka atë shijen e vet unike. Kjo falë
shumë dëshmërisë edhe të erzave, të mënyrës së zgjedhjes së lëndës së parë nga profesionistët dhe nga ekspertët e industrisë ushqimore në mënyrë që të na sillet në një produkt të garantuar. Një larmishmëri e marrë një kombinim të proshutave në receta të ndryshme, ju po i ndiqni edhe në këtë klip të shkurtër nga Fix për të kuptuar dhe forma dhe mënyra si ato vinë në tryez, në shijen e gjithë familjes. Dua ta falenderoj Fix, sepse vërtet kemi testuar produkte vërtet cilësore, vërtet të shijshme dhe sigurisht me kujdesin maksimal të këtij sistemi të tërë të implementuar në këtë kompani për të garantuar te konsumatori cilësinë e produkteve. Edhe ne mbaron të lutem pak edhe piperin. Konsumatori, mos harojmë, është shumë selektiv. Ashtu si kundër jeni dhe ju, që jeni shumë selektive për zgjedhse të kanalit ku do të ndiqni recetat, dhe ndaj ju falenderojmë që jeni gjithkohë aty përpara për të na ndjekur, për të na sugjeruar, për të na kritikuar, për të na vlerësuar. Ne ju dëgjojmë dhe jemi këtu në vendin tuaj, njësoj siç do të ishit edhe ju. Përfundoj edhe Fërgesa, të falenderoj, të lumshin duart. Faleminderit, faleminderit. Ke ndonjë mënyrë ti me çfarë lan divanat në shtëpi? Pastron? Ati apo i ke mëshin lëkurë? Për sugjerimet e tani jo, dua të di dhe unë sepse këtë nuk e okay. Kjo është pjesë që nuk e di, që nuk e njoh. Okej, okay, shoh që ka arsida, kështu që do të jemi pas pak me disa truke, maska apo përzierje të ndryshme në kushtet e shtëpisë. Donjëherë largohemi atyre rafteve të dyqaneve për të bler ilaçe të cilat kanë shpeshherë dhe kimikate. Ndaj do t'ju sillim variante të ndryshme si mund t'i pastroni lehtësisht divanët tuaj për të marrë atë aromë freskie, aromën e këndshme e gjithë shtëpia, por edhe ato të qëndrojnë të pastër të kesh qef të ulesh në to. Është sezoni tani, kemi hequr ato mbulesat e trasha, i kemi larë, i kemi vendosur për dimër dhe t'i lëmë të freskohen divanët. Mirupafshim nga Rezë e Dielli nga kuzhina, nga hapësira e gatimit. Takohemi me Rezën pas pak, sërish, pas lajmeve. Ja ku jemi në hapsirën ton të rubrikës Bëje Vetë, rëta me vrap të lash pak në ekran, me sidën ton, si Dorela Gremi, mirë se erdhe Dashu, kënë e si gjemi këtu. Unë e përmenda pak më herët që kemi disa teknika praktike, mënyra praktike edhe për zonjat që në ndjekin, në kushtet e shtëpisë, se si mund të përgatisin një vetë maska, por edhe një solucion ta përgatisin ato vetë për të pastruar divanët. Me këto ta nisim, nisim fillimisht me maskën, meqense jemi në traumë. Ne do fillojmë me maskën. Me maskë maska, me kastravec. Po, maska ka si bazë kastravecin. Po. Që është shumë i mirë tani në periudhën para verës sepse përmban antioksidant. Disa do thonë që është përbërja e tij është 80% ujë, por 20% që ti është shumë i rëndësishëm me vitaminat, biotinën dhe përbërësit e tij të tjerë. E marrim kastravecin pasi e kemi larë dhe do ta grim në rende. Derisa të përfitojmë një masë që të nxjerrim edhe pak pjesën e ujit të kastravecit. Dhe mund ta kishim bërë edhe në blender, por është më mirë kështu sepse ruajm pak vitaminat që ai ka. Po, është e vërtet. Tani për këtë maskë të tregojmë fillimisht sepse edhe në internet ekzistojnë patjetër nëse ne googullojmë, ekzistojnë patjetër forma të ndryshme të përdorimit të kastravecit në maska ku njëra hedh poshtë tjetrën ose njëra tregon është kjo është më fuqishme, tjetra është më e fuqishme. Kemi sjellë këto kombinimi, tregojmë vetë produktet e tjera të kombinimit me kastravecin, që është besoj kombinimi më ideal. Po, kombinimi që ne kemi sjell është vaj i kokosit për zgjerë me kosin dhe ne do të sjellim një mask që mos të na marrë atë kohën që ndjeksa të thonë oh, është shumë e vështirë sepse merr atë kohën e vet çdo gjë dhe ne e bëjmë këtë maskën dhe për një javë kemi gati në frigorifer dhe gjithkohës e nxjerrim dhe e përdorim për pjesën e fytyrës, të qafës dhe të dekoltes. Përveç se ndihem një lloj freskie nga prania e kastravecit, por edhe për vlerat që ne përmendëm të tij, duke qenë se edhe të konsumohet, edhe të vendoset në kanën e ujit, sigurisht që na jep mjaftueshëm nutrient. Po, për detoksin. Për detoksin e organizmit, atëherë pse të mos pastrojmë lëkurën tonë, pse të mos e freskojmë lëkurën tonë, lëkurën e fytyrës, mund të përdoret kjo maskë edhe për zonën e syve apo jo? Po, për zonën e syve kemi sjell pak më ndryshe. Edhe kjo po ashtu është një maskë që ne mund ta bëjmë një herë në javë, që është për edemat e syve, nëse ne kemi kaluar një ditë të lodhshme, i vendosim këto kotonet, mos i përdorim vetëm për pjesën e make-upit, por edhe për pjesën e maskave.
sigurisht të gjithë kemi një tjetër syve kur jemi të lodhur, sidomos tani që rrim gjatë në telefon. Edhe të gjithë jemi të njohur me ato rrathët e kastravecëve, të cilat i vendosim në sy pikërisht për të naqetësuar. Po do ta sjellim pak më ndryshe sepse ato janë pak të bezdishëm shpesh herë, kështu që atëherë do ta marrim kastravecin, pa e lëshuar lëngun sepse e lëshon shumë shpejt dhe e kullojmë në një rjet, në një kulles e vendosim. Dhe me lëngun që përftojmë, pjesën që na tepron, ato që po trazon sida në këtë moment, do të si bëjmë nuk e largojmë, mund të bëjmë një mask tjetër, po pse jo, mund të bëjmë maskë. Mund ta përdorim edhe mund ta përdorim edhe për scrub, domethënë këtë, por ne do të realizojmë maskën tjetër. Pra le të vendosim në fytyrë të dyja dëm. Produkte që mund t'i konsumojmë dhe janë ndër më të sigurtat. Po, doja të citoja që maskat me kastravec, të cilat ne i blejmë, mund të japin dhe efekte anësore. Ndërsa maskat natyrale nuk kanë asnjë efekt anësor dhe kjo është e vërtetuar. Është për të gjitha tipet e lëkurës. Për të gjitha tipet e lëkurës, është një mask freskuese kur mund të përdorin edhe femrat edhe meshkujt gjithashtu. Se kemi dhe meshkuj tani që janë futur në pjesën e kurimit të fytyrës. Po, mjaftushëm kulluam. Atëherë, këtë do ta vendosim këtu te kotonët. Ah, okay. Dhe do të hedhim pjesën tjetër të ujit. Dhe do ta lëmë dhe do ta tregojmë pak më vonë. Pra kemi këto pambukët ose kotonët që ne përdorim për largimin e make-upit. Të cilat i mbuluam ne mund të vendosim dhe pak më shumë koton, por varë, ne kemi vendosur ash. Ndërsa këtë pjesën tjetër, do të vendosim në blender. Në blender. Aty do të bëhet masa? Po, e masa, aty do të bëhet maska, po. Atërë si që dini, kjo nuk shkoj dëm, pra po e përgatisim pjesën tjetër të maskës, mund të bëhet edhe scrub. Po, e përzirë tjetër me... Në formën e skrapit? Me vaj kokosi, me mund të përdorim edhe pak lavando dhe mund të përzjem, mund të përdorim pak shampo që ne përdorim të trupit, e përzjem së bashku dhe e vendosim para dushit. Hedhim dhe vajnë e kokosit. Pra, kastravecin e grirë në rende. Do të hedhim edhe dy luguj, do të shofim pak me sy si pas përbërjes. Tani një pyetje kam, përderisa e larguam ne atë lëngun e kastravecit, mund t'ja lëmë edhe aty që më shtojmë ujin po, për shembull. Por kjo ka përmbajtjen e vet, domethënë nëse ne duam të bëjmë dy maska, sepse siç e dim kjo mund të bëhet tek pjesa e syve, por pjesa e syve është pak është shumë delikate. Kështu që ne për të anashkaluar problemet që mund t'japi iritime të gjitha, se siç e dim maskat bëhen deri këtu poshtë syve, asnjëherë shumë afër syrit, as sipër as poshtë. Kështu që të jemi të kujdesshëm. E vendosim kapakun tani dhe kryojmë atë maskën e famshme që themi ne me kastravec, me kos, me kokos dhe me dy lugë ujë. Kjo është një maskë rigjeneruese, freskuese. E grim mirë, e bëjmë atë sa më kremoze dhe homogjene. Duke qenë se do rri një javë, kështu që duhet ta kemi mirë që kastraveci mos të na lëshojë atë ujin që... Që dhe shonë, në shënë që se aji arin një mas konsistente, nuk e lejon që të japi atë ujim. Ja ti hedhim një sy tani, se çfarë mase u krijua, e vendosim në një kavanoz të vogël, një kontenier ku do të kemi më pas në mënyrë të vazhdueshme për t'ja vendosur fytyrës, pasi e kemi pastruar mirë, pasi e kemi larë dhe... E kemi sjellë në formë më të pastër, do t'i vendosim këtë mask. Do t'a lëmë të qëndrojë në fytyrë për sa minuta? Atëherë, kjo mask mund të lihet deri në 30 minuta. Okej. Si çdo mask tjetër. Në qoftë se e kemi, sepse nena ka dalë pak e hollë, duhet të dali pak më e trashë, ndoshta duhet të kishim hedhur pak më pak ujë. Ose kos. Ose kos, sepse kishim... Por, do të shohim gjithmonë konsistencën që duam. Pra, duhet jetë më e trashë që të qëndrojë në fytyrë, sepse kur është më e hollë, jo se nuk i ka vlera. Kjo në përmbajtje që nëse qëndron një javë në frigorifer, qoftë edhe një ditë qoftë në pikse, kështu që nuk është kjo. Po, për t'ua treguar, duhet të jetë pak më e trashë se kjo. Pikse si për faktin e vaj të kokosit, apo jo, se i sa vendoset në temperaturë t'ullët, ngrinë. Kjo është maska që ne mund të përdorim qoftë edhe 3 herë në javë gjatë periudës të verës
sugjerohet shumë, në qovë se kemi djegje të djelit, tani që dalim pa krem djeli. Kështu që kjo është një nga maska që ne mund të apërdorim qofte dhe çdo dit, nuk ka asnjë efekt anësor, sepse jep freskin, biotinë, ke vajnë e kokosit që jep për hidratimin, është kosi gjithashtu për zbardim, kështu që ka një ser benefite që mund të apërdori çdo kush, qofte dhe çdo dit, ajo vetëm, vetëm mirë në sjell. Faleminderit për sugjerimin e parë, e përmbledhim edhe një herë, pra maskë për fytyrën, për qafën dhe për dekolten, me pak përbërës natural që mund t'i gjejmë në kushtet e shtëpisë, sikundër është kastraveci, të cilin e grim së bashku me kosin, së bashku me vajnë e kokosit dhe pakës ujë. Pasi e kemi grirë në rendë kastravecin, kemi larguar lëngun e tij, kemi marr masën e kastravecit dhe kemi bashkuar me produktet e tjerë dhe përftuam siç e shihni këtë maskë, të cilën do t'ja sugjerojmë të gjitha moshave, edhe për të gjitha tipet e lëkurës, apo jo Sida? Mirë, këto kotonët që kanë ujin e kastravecit? Atëherë kotonët, siç e shikojmë, ka marr, domethënë, nëse do të qëndrojmë më gjatë, do të marrin ngjyrën komplet po dhe do ta përthithi. Nëse do kemi mundësi të nxjerrim vetëm një, po. E shofim që ka marrë ngjyrën jeshile. Ngjyrën jeshile nga uji i kastravecit që i shtuam. Duhet të qëndroj të paktën 30 minuta që ta përthithi komplet. 30 minuta që ta përthithi? Po, paloset në këtë mënyrë dhe vendoset tek zona periokulare e syve që vendoset për qetësim, për edemat, qofse kemi dhe qofse edhe kemi qarë. Kjo është një mënyrë më e mirë për të qenë perfekt ditën tjetër. Qofse puna po çfarë do lëgjë që kemi. Pra, shtrythni kastravecët, pra kryesisht në rende për të marrë ujin e tyre lëngun që ato do të lëshojnë dhe hidhini sipër kotonëve apo pambukëve dhe këto vendosini në fytyrë. Pra në vend që të prisni kastravecët dhe ato thahen më një herë, ndërsa në këtë kotonë e mbajnë më tepër lagështirën dhe qëndrojnë më shumë. Kjo mund të jetë në një vazë të izoluar, të mbyllur. Duke qenë se duhet të mbaje edhe të gjithë përbërësit, aromën e kastravecit, freskin e gjithë, në frigorifer do të qëndroj? Po, ne kemi sjell të thjesht, por mund të vendosim edhe mente ose pak majdanos këtu brenda, dhe duke qenë e kopësitur, kjo merë të gjithë përbërësit, aromën e tjerë. Në thënë tjep edhe atë kënajsin e pjesës e aromatikut. Bukur. Bukur si da i vendosim këtu për para? Pra, maska për fytyrën, qafën dhe dekolten dhe tamponët për syn, për freskinë e tyre. Tani kalojmë tek dy mënyrat e tjera, dy sugjerimet e tjera dhe këto shumë të domosdoshme efikase për zonjat, për gratë, për vajzat që bëjnë ato make-upin e përditshëm, kanë ato furça të cilat mbledhin papastërti, bakterie. Në momentin që ato nuk pastrohen, nuk lahen në mënyrë të vazhdueshme, ato thjesht mund të na irritojnë fytyrën, mund të na përkeqësojnë gjendjen e fytyrës tonë. Furçat duhen larë shpeshherë. Qoftë për persona që i përdorin çdo ditë dhe e kanë të pamundur këtë gjë, qoftë edhe për persona që i përdorin një herë në kashko, pjesa e qoftë edhe për sallonet e bukurisë. Po, qoftë edhe ajo është pjesa më e rëndësishme që për çdo klient duhet të jenë të lara furçat. Është pak e pamundur sepse mund të kesh klient të një pasnjëshëm dhe nuk ta mundson pjesën e tharjes së furçave, por kjo duhet të jetë pjesë e tyre e të pasurit sa më shumë mjetë materiale dhe për të organizuar sa më mirë make-upin dhe sa më pastër në mënyrë të duhur. Atëherë, çfarë na duhet për t'i pastruar furçat e make-upit? Atëherë, si fillim na duhet një i vendosim për po, për mbys. Dhe qëndroni për të na ndjekur deri në fund sepse pas pastrimit të furçave të make-upit do të sjellim atë përzierjen për pastrimin e divanëve dhe aromatizimin e tyre. Mund ta vendosim edhe këtë. Po. Atëherë na duhet pak ujë. E marrim aty afër? Ok, s'ka problem. Mjafton thjesht sa të jetë mbuluar pjesa e furçës. Mund t'i shtojmë edhe pak tjetër që të mbulohet gjithë pjesa e qimeve të... Dhe rëndësishme është që të përdoret çfarë? Ne mund të përdorim shampo bebesh, detergjent, rrobash, mund të përdorim detergjentin e duarve, ka shumë mënyra. Ne po sillim mënyrën më të thjeshtë kur nuk kemi kohë të merremi me furçat dhe duam të bëjmë një punë tjetër. I zhytim ato në ujë të ngrohtë apo në ujë të ambientit dhe i ushtojmë sipër. Mirë është që të jetë uji i ambientit sepse uji i ngrohtë edhe mund të dëmtoj pak qimet e furçave. Pra ato nëse dëmtohen, ashpërsohen dhe nuk janë shumë
praktike efikase për të punuar në fytyrë. I trazojmë pak në këtë mënyrë që edhe ta marri pak detergentin. Dhe si që shikojmë, e lëshoj direkt pjesën. E lëshuan direkt pjesën e papastërtive që të gjitha këto furçat në të rësi kanë aty brënda. Dhe që të gjitha shkon pastaj në fytyrë. I lëm për sa orë dhe më pas do të shplahet? Mund ta lëm edhe për 30 minuta, edhe për një orë, por duhet të kemi një shpërlarje shumë të mirë me ujë të botshëm, që mos të ketë mbetur asnjë pjesë të detergjentit, sepse ndodh që mund të kemi dhe irritime, ndodh që për lëkurat alergjike mund të kemi efekte anësore, sepse mund të ketë mbetur pak detergjenti pa shpërlar mirë kjo që. Ndërkohë për fytyrat alergjike, thënë që mund të përdoret shampoja e bebeve. Po, shampoja e bebeve ose ndonjë sapun pa paraben, pa përbërës të tjerë aromatik. Po, që pavarësisht janë apo janë, po këto sodën mund t'ia shtojmë edhe ty apo? Mund t'ia shtojmë pak sodën, por e kemi më mirë për pjesën. Okej, okay, për pjesën tjetër. Po. Na duhet për pjesën tjetër. I marrim atëre produkte sepse kjo është presa që do t'ju interesoj më tepër zonjave që na ndjekin dhe që janë përpara ekranit ton. Okej, okay, kemi dhe një koltuk aty, të cilin presupozojmë se kemi atë divanin e shtëpisë, do të sillim një truk për t'i pastruar. Po, që është shumë i mirë tani për pjesën që ne ajrosim, heqim ato gjërat e trasha të divanëve dhe i lëm që të marrim pak ajër. Të freskojnë dhe të mbajnë një aromë të këndshme gjithë shtëpia. Si fillim, do t'jedhim pak detergjent të robash, ne kemi detergjent të lëngshëm. Pra në një tas me ujë, ta shpjegojmë me detaje, në një tas me ujë, ujë të ngrohtë, të ftohtë? Ujë mund të jetë i ambienti, sepse mund të dëmtoj edhe pjesën e, sepse nuk e dim se çfarë materiali copë është divani, e divani. Kështu që edhim kemi shtuar detergjent dhe detergjent, edhim pak sodë buke, jo shumë, sepse nuk ka nevojë, dhe pak aromatik. Okej. Okay. Pra, edhe detergjent edhe aromatik. Aromatik. Pra, po, dhe e përzihemi njëra tjetrën, lagim peshqirin aty. Ne do ta lagim shumë pak, por në shtëpi duhet ta lagim të gjithë peshqirin. Mirë, të sepse na duhet koltuku që kemi. Dhe e vendosim. Pra kemi hedhur edhe një herë sodën e bukës në ujë, detergjent rrobash dhe zbutës rrobash me aromën tuaj të preferuar. Kemi vendosur në të peshqirin në një kapak të nxjerrëje, shifeni? Në një kapak e kemi mbështjellë dhe sida do të shkoj tani, do të jetë e lagur, do të shkoj tani të pastroj, në këtë mënyrë do të pastrohet gjithë pjesa e divanëve dhe koltukëve tuaj, vazhdo sida mund të apërdorësh, për t'i dhënë, jo vetëm për t'a pastruar, por edhe për t'i dhënë aromë të freskët shtëpis tuaj. Përdoreni një herë në javë, përdoreni një herë në muaj, që nësi ka varet se sa fëmi keni dhe sa papastërti ka, e të shohim pak se sa papastërti në mblodhi. Jo dhe aq shumë se i kemi të pastër. Falenderoj shumë Sida, duhet të përshëndetemi, ka publicitet dhe do të rikthehemi më pas në Reze Dielli. Faleminderit edhe një herë, të lumshi duart. Faleminderit.